Kur thoshim Islami është feja e pastër dhe e bukur. Oh, ku doli? Disa ironik. Se ne kemi ditë për të papastër, për të pabukur, për prapambetur. Tekste pa fund, që kjo është feja e pastërtisë, kjo është feja e bukurisë, kjo është feja e diturisë, se çbëjnë muslimanët është tjetër gjë. Ne po flasim për Islam. Tha dikush e kam ditë prapambet, e kam ditë papastër. Thashë prapambet mund të jesh ti. Kur Islami? Se kur i erdi Gjebrail Amini, dha ikra bismi rabbike alladhi khalaq, lezon emrin e Zotit tënd. Kur si ka thoni madhi Zot në Kur'an, si kshu i ka pasbo duat për veti, kur nuk do t'a gjesh, që ti thot lutu Muhammed për lek, lutu Muhammed për pushtet, lutu për të mirat e kësaj bote pa fund, është lut, jash Kur'an, them qëfar ka thonë Kur'an, se duat e për veti janë pa fund shumë të bukra, por i ka thonë kullu rabbi zidni ilma, thuj, lutu Muhammed, Zotim, mështo diturin, mështo arsimin, mështo kulturën, mështo moralin. Këto janë duat që i kërkon sundues i madh i gjithësisë. Pra më shoh se i thash, ej, prapambet, ti mund të jesh primitiv. Kurse Islami është dituri mendore, meditim, arsimim. Është një zemër e kristal dhe e pastër. Është një shpirt që me vepra të mira buron mirësi. Është një trup i shëndosh, se thot Kurani, khudhu zinet e kumin dhe kulli mesjid. Tha vishën i bukur sa herë shkoni për të falë për namaz. Wa kulu, wa shrebu, wa la tusrifu, ina hu la juhibbu lë musrifin. Tha usheuni dhe pini me maturi, me mesatare, sa i nuk i do ato që jetë e brojnë. Që dhe thot, kjo lëj recete kuranore, e mban trupin shëndosh, po kërkon vishën i bukur dhe pasrouni. Imagino da një trupi i njëriut, i fort fizikisht, i pastër, edhe i veshur bukur si pas mundësisja i ka. Mëndja i kristal me dituri, zemra e pasër, shpirti që gufon me mirësi. Ky është muslimani vërtet, tjerët janë falso. A donë muslimani vërtet apo jo? Ky është, tjerët janë falso. Qa kuptimi? Ky është bio, tjerët janë omg. Që do thot, doli nga feja jo, jo, ne po dhemi që farë kërkon Islami. Du të nëzjerë në pa, të madhin zot, që e ka shtru autostradën islame, me na mëshiru, me na val, me na qunë neve gjithmonë mirët e kësaj bote dhe në gjennet. Inna Allahe, këtë be, el hasenati, wasejiat, dhe pas ta i sjaroj, tha e caktoj zoti, kush është e mirë, dhe kush është e keqe, dhe këte e sjaroj me detajë.